Përshëndetje, sot do flasim për një video e cila të gjithë dhe juve do ju interesoj. Do flasim për smartphone-in, po jo për smartphone-in si term, por për smartphone-in para se ta blini. Pra çfarë duhet keni parasysh për para se të blini një smartphone, një telefon të zgjuar, i thonë shumica. Pse është i zgjuar? Sepse bën gjëra që telefonat e mëparshëm nuk i bënin dot, siç janë rrjetet sociale, postimet, fotot, e shumë elemente të tjera. Gjë e parë që duhet keni parasysh është brendi. Të gjithë vënë dhe si synim kanë brendin. Disa thonë Apple, disa thonë Samsung, Xiaomi, Huawei, Sony, apo Motorola. Që të gjitha këto brendet kanë gjashmëri ndërmjet tyre, por marim 12 mëdhajat, iPhone-in edhe pjesën e Samsungut, pra Apple-in dhe Samsungut. Apple-i njifet për pjesën e cilësis, por për çmimin e lartë. Ndërsa Samsungu njifet edhe për diversitete, sepse ka shumë pajisje të tilla në treg, me range të ndryshme parash. Pra mund merrni dhe një Samsung të lirë, i cili bën punë, normalisht për ata që nuk e përdorin rënd, ose nuk e duan për gjërat shumë të rënda në përditshmëri. Mirë, nëse ju doni një telefon i cili është bazik në koncept, i cili të ofron siguri, të ofron cilësi në kamerë, apo të ofron të gjitha këto elementet më sipër, zgjidhni iPhone-in. Nëse ju doni një brand i cili ju jep mundësin që të bëni diçka më custom, diçka të modifikuar, të rregulluar e tjera me radhë, pra ju do zgjidhni Android-in. Pra Android-i jep mundësin që shumicën e aplikacioneve t'i gjesh edhe free, pa pages, ndërsa në Apple shumicat janë me pages. Pra varet se çfarë buxheti ke dhe çfarë komforti ti do me smartphone-in tënd. Tjetër, një gjë që duhet keni parasysh kur blini telefon është kamera. Kamera, po. Po kamera nuk do të thotë që kamera të jetë e madhe në megapiksel dhe është e mirë, se për këtë kanë dalë sa telefona Oppo, çfarë janë? Oppo, se doli kështu. Oppo. Dhe mund të kenë shumë megapiksela, po puna është që teknologjia që përdorin nuk është aq e lartë. Kujtojmë që Apple-i përdor lentet e Sony-t, të cilat mund të jenë 12 megapiksel, por cilësia e fotos është e barazvleshme me 1.48 megapiksel. Kjo tregon që megapikselat nuk janë shumë të rëndësishme. Rëndësishme është që ju duhet të kuptoni që çfarë lente përdoret, kush është, si thush, fstopsi, kush është ISO, çfarë janë këto? Këto janë elementet e fotografisë. Ata që nuk i din, më mirë të dëgjojnë një review e dikujt në YouTube dhe e kuptojnë më mirë se sa të rrinë edhe të bëjnë si shkencëtar vet. Tjetër, një gjë që duhet keni parasysh është bateria. Një bateri 5000 mAh besoj se është e mjaftueshme që ta çoj telefonin tuaj me jetë nga mëngjesi deri në darkë. Kështu që investoni në një telefon që ka këto karakteristika. Dhe duhet që ta optimizoni baterin. Le të jetë bateria e madhe, në qofse nuk e optimizoni, që do të thotë në qofse telefoni ka ndriçim të lartë, luan lojra gjithë ditën, programet rrin të hapura në background, atëherë ai nuk mban bateri, është e pamundur që të mbajë. Optimizojeni, fshini gjërat që zduhen, mundohuni që të shmangni programet e mëdha siç janë TikToku, YouTube-i në kohë të gjata, navigimi, filmimet në 4K sepse bateria fillon dhe nxehet dhe çfarë ndodh? Bie më shpejt se ç'duhet. Një gjë tjetër që duhet keni parasysh është memoria. Sa gigabyte ka? Kryesisht telefonat sot vinë me si thosh me një memorie si thosh 64, 128, 512. Qëndroni te 64 dhe 128. Kurse si mos merrni më 32 GB sepse mbushen shumë shpejt. Aq më tepër kur telefonat sot filmojnë në cilësi shumë të lartë video. Atëherë do të thotë që bie shumë shpejt dhe mbushet shumë shpejt dhe bie niveli atij telefoni shumë shpejt dhe ju detyroni të merrni një tjetër. Të gjitha këto që unë shpjegova pak a shumë ju i gjeni edhe në website-in që quhet GSM Arena. GSM Arena. Aty gjeni të gjitha këto specifikat që thash. Pra ju aty shikoni pjesën e opinioneve, çfarë mendojnë ata që kanë bler një telefon të tillë, sa vite e kanë përdorur, a kanë ngelur të kënaqur. Dhe të gjitha këto ju i merrni si informacion për para se të blini një telefon, për para se të shpenzoni. Sugjerimi im, nëse do merrni Samsung, shkoni te seria S. Për buxhet, S10 është shumë ok, ka Android 12-ën dhe tjetra filmon edhe në cilësi shumë të lartë audio dhe video. Nëse keni buxhet, shkoni për S21-in ose S22-in. Ja vlen.
totalisht ja vlen. Nëse nuk keni buxhet mjaftueshëm, atëherë mund të shkoni edhe te seria A, por nuk ju sugjeroj, sidomos për ata që luajnë lojra, këto lloj serish ngecin. Një gjë tjetër që harruam është procesori. Keni dëgjuar ca që thon Exynos apo Snapdragon. Snapdragon performon më shpejt për pjesën e lojrave dhe programeve të rënda, kurse Exynos pak më avash. Por nëse ti je një përdorues normal, të dy procesorët për ty janë perfekt fare. Thjesht mos e ngarko. Telefoni nuk është bërë si kompjuter. Shikoj disa të cilat bëjnë gjëra të rënda nëpër telefona, thotë kam si kompjuter. Por ke parasysh që në 2-3 vite ai nuk do ketë më fuqi që teci, sepse ti e ke konsumuar ai shumë. Dhe tjetër, keni parasysh që ta mbani mirë, mos ju bjeri nga dora, mos e fusni në ujë, lere çfarë thotë që nuk fut ujë. Ca për shembull e çojnë në det, deti gryen metalin, hekurin, anijen, jo më telefonin. Kështu që keni kujdes, kujdesuni për pajisjen tuaj në mënyrë që të ketë një jetëgjatësi më të madhe. Dhe ato teorira që thonë jo po lëre gjithë natën baterinë, ngarikim baterinë ose jo, telefonat kanë një lloj opsioni tashmë, prandaj quhen smart, që në momentin që vjen 100% nuk e lejojnë që të bëj overcharge, pra nuk ka mbi ngarkim. Kështu që mbrohet bateria, mbrohet telefoni. Kujdesuni, mos e përdorni ngarikim, mos e lini të nxehet shumë, mos e fyusni në ujë, mos e hidhni në tokë, mos e plasni në mur, të gjitha këto bëjnë që jetëgjatësia e telefonit tuaj të zgjasë shumë. Kaq ishte video për sot, shpresoj që të keni marrë një informacion të detajuar lidhur me gjithë të çështje dhe mos harroni lini subscribe-in poshtë dhe komente, unë nga komentet vi dhe si e video. Në qovë se ju më kërkoni diçka, unë do vi dhe do të asheroj, sepse ideja është që në këtë kanal duam që të edukojmë. Dhe edukimi këtu është pa pagesë, pra ju nuk paguani asgjë. Dhe përderisa s'po paguani, lijeni një subscribe. Ju përshëndes. Ciao.